dashurit të thellë për librat dhe poezinë. Ka arritur të përjetësoj përmes fjalëve të saj, botime me shumë dashuri, dhe ka arritur të prek zemrat dhe mendjet e lexuesve. Alkimi, me kratë e lëshuara, si një pelerinë e zezë, ulërimi kja pakthime njerëzve. Vendime diplomatike në përkronika televizive janë ruajtur për të kujtuar në përvjetor. Në rubrikat e lajmeve, tek tuk, është shkruar do një resht. Dita nisë me lutjen e mëngjezit, në nahapi, dyert e mbyllura dhe rufiti kafe në zes. Diagnoza e dhimbjeve tikjes, epikrize kos, vdekje barth, skleroz mbi cipën e trurit kombit, alkimi tjetërsimi mbi cëlloit mbi mazherie, nga brigjet e puljes në kanalin e Lamanshit, ndërkallin ujin, tokën, zjarin e ajrin. Nga oqani pajësorit në brigjet e mesdheut, si kja e mojësiut në shkret tirë, shkrepjet e djemve në përselfe, mbushin rrugët e boshatisura të dheut. Jam këtu me Julieta Garbocka Qina. Mirëmëngjes! Mirëmëngjes Shqipe! Mirë se ardhët, ju mirëmëngjes Shqipëri në shpintime, në këtë emision që fillon ditën jo vetëm për shqiptarët brënda Shqipërisë, por anëkënd botës kudo që jetojnë dhe punojnë shqiptarët. Faleminderit ju që na mikpritët. Është kënaqësi që të ndash emocionet e mëngjesit me ju dhe njëkohësisht me të gjithë njerëzit që na shikojnë. Duke qenë se dhe ne jemi një emision mëngjesi dhe unë kam ardhur ju këtu në shtëpinë tuaj fiks në mëngjes, doja si fillim t'ju pyesja se si nis një ditë e zakonshme juaj. E dashur Shqipe, në fillim fare, e para që na kujtohet është kafja. Është ajo kafja e ngrohtë, ajo kafja që të bën të meditosh dhe të mobilizohesh për fillimin e një dite të re. Zakonisht kafen unë nuk e pi vetë, ja si që shikon dhe ti sot, unë kam një shoqe këtu që kam pirë kafen, është Veronika, dhe zakonisht kafen e mëngjesit ne shoqërojmë dhe me një shëtitje dhe me takim shoqesh. Sa mirë, nisë një ditën dhe me shoqen tuaj. Një ditë me pozitivitet, një ditë duke ndarë ide, duke ndarë projekte, duke mbushur kohën në mënyrë pozitive. Edhe pse një ish mësuese gjuletërsie, ju shkruani libra, kritik me poezi, çfarë ju ka inspiruar të shkruani? Është një dëshirë e madhe, por dhe një aftësi për të bërë konkrete ato mendime, ato ndjesi, ato emocione të cilat i ke brënda në shpirtin tënë dhe që ndjen shpirtërisht se duhet i thuash si një komunikim i shkruar me tjetrin. Ne jetojmë në një bashkësi dhe ajo çfarë na bën të përbashkët është qëllimi përse jetojmë. Dhe pikërisht, projekti Shkrimi tek Unë ka dashur të zbuloj gjithat përvoj, gjithat emocion jetësor që kam marrë si një mesazh për brezat. Si ndikon provoja juaj si mësuese në temat që përzgjidhni për të shkruar librat? Pa dyshim, jeta ime si mësuese është mbushur me ngjarje, është mbushur me ide, duke qenë dhe një mësuese letërsie. Unë kam diskutuar me nxënësit dhe aq më tepër me nxënësit e shkollave të mesme, librat e letërsisë shqiptare, kryeveprat e letërsisë botërore, të cilat ishin të mbushura me mesazhe, me ide, me vlera të mëdha artistike dhe estetike. Gama e letërsisë botërore, karakteri tyre universal, më ka nxitur që dhe unë të shkruaj. Të shkruaj atë që mbetet më e përgjithshme, më universale që mund t'ju shmbej nga përvoja e brezit tonë. Brezi imi takon brezin që u lind në vitet 50, do me thënë bas luftës së dytë botërore, në atë që ishte ajo epoka e paqë të rindërtimit të gjithë botës mas luftës së dytë botërore, por që dhe përjetoi dhe kalimin e një sistemi tjetër si që ishte ardhja e demokracisë në Shqipëri, shu që gjithë të tranzicione janë në kujtesën tonë, me mbresa, me emocione, me ngjarjet veçanta, me karaktere, me tipa, të cilat bën që të reflektosh e të shkruash. Çfarë kujtimesh të veçanta keni nga karriera juaj si mësuese? E kujtoj me nostalgji ditën e parë të shkollës kur kam vajtur për ertë pa mësuese.
gjithmonë i sjellë ndërmend ato fytyrat e bukura të fëmijëve, ato sytë e gëzuara, atë thjeshtësinë me të cilën hynin në klasë, atë dinamikën e moshës dhe që unë e provova për të parë sepse jam përpara tyre për të mësuar. Dhe që të ndërtoje mësimin dhe edukimin e tyre nuk ishte e lehtë, ishte një mision. A ju mungon të jeni një mësuese edhe sot? Unë gjithmonë e mendoj veten si mësuese. Neve mësuset jemi mësuar që dhe në shtëpi nga do njërë të flasim atë tonalitetin si që jemi mësimin në klasë, harrojmë ato protagonizmin e familjes, por të qenit mësus është një privilegjë që të kesh në dorë edukimin e brezave dhe të ndikosh në formimin e tyre. Keni pasur një eksperiencë shumë të gjatë si mësuese. Cilat kanë qenë ato sfidat që keni përjetuar ju gjatë karrierës suaj? Dhe si keni ka përcyer ato? Sfidat e arsimit është që edukimit ta bësh gjithmonë sa më aktual dhe që ti përkas formimit të perspektivës së fëmijëve. Ti bësh ata me njohuri të qëndrueshme, por të jenë me mendje të hapur, me shpirt kritik, që të dinë të zgjidhin problemet vështira. Dhe këtë zgjidhje dhe këtë mënyrë, kjo ka qenë sfida jonë, që mësimin ta kthejmë në një auditor jete, profesionalizmi, formimi njerëzor të nxënësve. Kjo ishte sfida më e madhe për mua në jetë, që e kam ndeshur nga hora në orë. Si zgjidhni temat dhe poezitë për librat që shkruani, sepse në dorën tuaj shoh një libër Lajme Mëngjezi. Çfarë përmban ai, se duke qenë është fiks tipik mëngjes? Tamam si emisioni juaj, por nuk ka karakter si të thuash gazetaresk, është i mbushur me emocione, ka të bëj me ato refleksione mbi ngjarjet e ditës të dhimbshme, ngadonjëherë dhe optimiste për të gjetur atë grinë e shëndoshë që duhet shoqërisë, atë rrezën e dritës që duhet të ndriçojë mendjen dhe zëmrat e njerëzve, dhe ky Lajme Mëngjezi synon pikërisht ndesë këtë dritë. Ne, kur doli për herë të parë televizioni, i ndiqnim të gjitha emisionet, se s'kishim tjetër gjë, kurse tani ndoshta nuk është kushmëria aq e madhe, po ju takon juve gazetarëve që të dini të sillni ato tematika, ato përditshmëri, ato vizione pozitive dhe qëndrime të drejta, shëruese nëpërmjet lajmit tuaj. Çfarë ndjesish përjetoni kur përfundoni një libër me poezi apo dhe me një temë tjetër, çfarë do lloj që zgjidhni u të shkruani? E dashur shqipe, të përfundosh një libër është si të krijosh, si të lënë një fëmijë. Dhe nëna e mban në të muaj në barkë, pastaj ku lind, për kujdeset, po pastaj i takon të tjerëve. I takon lexuesit. Dhe knajësia me madhe është që librit të trokas të kledzusi, por sot nuk janë ato kushtet e para kur libri ishte gjithshka, informacioni kryesor në e cilën ne u edukua. Brezi ju është brezi librit, kurse brezi ju është brezi teknologjisë. Telefonit. Dhe unë mendoj se ka ardhur një epok tjetër, epoka internetit, epoka që inteligjenca artificiale do bëjë të vetën, do zvendësoj shumë gjëra, por libri nuk do të tjetërsohet. Historia e shkrimit të librit është i pavdekshëm, është pjesë e intuitës, e fantazisë, e kërkesës shpirtërore që ka njeriu. Dhe ChatGPT-ja këtë gjë bën, tërheq ato mendimet kryesore dhe krijon diçka. Biles unë e quaj si sfidë, sikur të futem një herë theme të bëj një roman të shkruaj nëpërmjet ChatGPT-s, do të jetë shumë interesante. Sepse letërsia shqiptare akoma nuk i ka thënë, është një letërsi e re, një shekullore, nuk i ka thënë të gjitha ato. Kuptohet që letërsia botërore është e pasur dhe përdit krijohet, por duhet të themi këtë gjë, çdo gjini ka kohën e vet. Kur zhvillohet, arrin pikat më të larta të realizimit dhe ato mbeten kryevepra. Çfarë ju furnizon në përditshmërinë tuaj për të shkruar? Unë ndihem gjithmonë e frymëzuar, shqipe, është e çuditshme. Do me thëmë brënda vetes time, gjithmonë lind një ide, shikoj një diçka më bën përshtypje dhe gjithmonë e poetizoj atë gjë. Jo se nuk jam me këmë në tokë, jam shumë realiste, jam shumë e prerë, por kur ulem, mendohem të marrë qastin poetik të asaj që përshkruaj.
Dhe do me thëmë, kur e gjikë të qastë poetikë, do me thëmë, mundohem ta japë, po se sa i realizoj atë që më shkrept, është tjetër gjë, se nga do njerë pasaj pëkutesh në lavatriqën e fjalëve, edhe unë betë fillin, por zakonisht qastet që më bëjnë përshtypje, që kanë brëndat poetikën e tyre, dhe ka shumë poetikë. Si që ka dhe kjo biseda jonë ka poetikën e sajtë, ndodhe është për para një gazetare, dhe unë në këtë moshë, unë ndihem shumë mirë, dhe në sytë të tua shkoj të ardhme në tënde, dhe them, sa mirë këto bajza, do kenë jetën për para. Edhe më kujtohet para ca kosh, të klajme më gjizit është, ABC-ja e lajmeve, për shumë edhe kam shkruar është këtu, ja le ledzu si ta ledzoj, do me thënë në qytetin tim është mirë t'i esh mësuse, se aty ABC-ja e lajmeve janë dashurit. Historia shkruet me në gurin e shkëmbit Moravës. Dhe herojnë janë njerëzit e heshtur të kohës time. Njerëz që punuan me devocion, me sakrifica, pa bujë, po lanë mision. Çdo brez lëshenjë. A mendoni se shkrimi ju ka ndihmuar për të ruajtur lidhjen që keni pasur ju me të kaluarën tuaj si mësuese? Patjetër. Patjetër që e kaluara, përvoja është ajo që më detyroi dhe të shkruaj. Libri im i parë është një jetë me Bibël. Është një libër memoar që unë ja kushtoi babait tim dhe ishte një kërkesë e djemve të mi. Dhe nuk është thjesht një libër për një person të dashur të familjes, por është një libër që tregon një histori komunitare dhe ajo çfarë duhet të shkruajmë, duhet i përkas komunitetin dhe duhet të ngrejmë memorien komunitare. Ato histori që e bëjnë historinë e përditshme, vlerë, që e bëjnë Korçën të jetë Korçë, Elbasanin Elbasan, Tiranën Tiranë, kanë ku do të shkruajnë këto gjëra. Edhe kjo gjë është një e bukur që me përgjësi qytetare duhet bërë. Me modesti e them se njerëzit kanë mundësi ta bëjnë këtë. Në profile të ndryshme, në drejtime të ndryshme. Cilat kanë qenë ato reagimet më të bukura apo më të veçanta që keni marrë nga lexuesit e librave tuaj? Takimet që kam bërë. Unë zakonisht kur i botova këto librin e parë, Ditari i Gushtit. Ditari i Gushtit ishte një libër me poezi që lindi si emocion i fëmijëve të ishin larg, malli nënës, nostalgjia e viteve të kaluara. Edhe ftesën e parë e pata nga nxënësit e shkollës ku unë kam punuar, në shkollën e mesme të Maliqit, aty e kam bërë, do me thënë, takimin e parë dhe aty e ndjeva të vlerësuan, rajtë sa më thoshin, ma ledzo dhe atë poezin që ma ke kushtuar mua, unë e kisha universalizuar, pa i kishë gjetur veten aty, dhe kur njeri u gjenë veten në poezi, duket që ke realizuar diçka. Cilat janë planet për botimet tuaj atë ra dhe cili do jetë libri? Kur së bëhet fjalë për plane, edhe unë kam atë shprejen që do zot i realizojmë plane kam shumë dhe është një vëllim poetik që po e pregatit është eshtja që fletë. Është si thua një këndbështrim poetik i të brëndshmes njerëzore. A keni ndonjë vend të preferuar apo ndonjë rutinë që ndihni kur shkruani? Unë tani merrem edhe me redaktimin e librave në shpinë time botuese. Dhe këndi imi punës, deri tani, para se të merresha me këto redaktime, me këto përshtati, me këto shkrime për hyrjet në libra e tjera, poezit i shkruaj në tabletë. Nuk kam asnjë fije letër të shkruar, po në statusin e Facebookut shkrueshin dhe er pasere, Facebooku mi kujton kur janë shkruar. Kurse tani është balkoni. Dilni në balkon. Balkon, nga do njëherë edhe në ndonjë lokal, nga do njëherë edhe shtrirë, si pas moshës, të shina i kërkon në trupi edhe krevatin. Do me thënë gjithshka kur unë në shdo moment jam e predispozuar për të punuar. Do me thënë nuk është se kam nga do njëherë edhe duke bërë drekën, ullem edhe shkruaj, shikoj, bëj. Po me thënë gjithmonë mëndja ime është në Luizje. Nga më gjithë dhe në darkë. Sa libra keni shkruajtur ju? Pak. Pak Shqipe bëhet fjalë
një libër ku unë kam përmbledhur të gjitha shkrimet kritike dhe letrare, dhe disa proza, shkrimet letrare, është një jetë me libër, me Biblën, është vëllimi i parë me poezi Ditari Gushtit, vëllimi i dytë me poezi Bota Pastin, pas Ditari dhe Botës Pastin, pastaj në shpinë time, botuse, si imprint për veten time, janë bërë dhe librat e tjerë që është Ka humbur rrugën hëna dhe Lajme mëngjezi. Po kështu në shpinë time është botuar dhe libri i Veronikës Puthje ngjyrë, se vetë Veronika këtë gjetëm, do me thënë, të përbashkët. Ajo puthje ngjyrë është një puthje nga të gjitha stinët, nga stinat e jetës, atë të shka, atë në atë shtrirjen geografike ku ka punuar Veronika, ka sjellë gjithë mbresat, ka sjellë librazhdin, ka sjellë lanqin, ka sjellë devollin, ziqishtin, ka sjellë tiranën, ka sjellë shoqet, ka sjellë miqt, ka sjellë nënën, ka sjellë baban, ka sjellë bashortin, dhe tërë këto ja lënë i dëmbesës. Është gjë më e bukur që mund të bëjë njeriu, që t'u lërë pastarësve një diçka në dorë. Sa vite keni shoqëri ju? Ne shoqërinë kemi që kur kemi ardhur këtu në Tiranë. Jemi në një lagje, kone kalojmë bashkë dhe duke parë ato, vendosëm që të bëjmë një bashkëpunim edhe të botojmë librin e Veronikës të një libër shumë interesant, ja unë e kam aty, kjo është libri, Puthje e ngjyrtë, do me thënë një bëm këtë kopertinën kaq ekspresive, ne duam gjithçka dhe do largohemi nga kjo botë me atë dashurinë e pakufishme që vjen dhe realizohet në përmjet sakrificës, në përmjet mirësisë të brendshme. Pas kësaj bisedet të gjatë që patëm, unë doja një mesaj të fundit nga ju. E dhe shu Shqipe, jeta është shumë e shkurtër. Në të kuptim që hapem bëllësyt, kalon si një ndër, por është aqë i gjatë, sa njeri u ka mundësi ti jetoj të gjitha, ti provoj të gjitha dhe të lërë shumë gjërat mira në jetë. Kjo varet në dorën e njeriut. Kur shikoj gjithë shoqet e mia, shokët e mi të moshës së tretë, që të gjithë janë aktivitet, botojnë, shkruajnë, punojnë, dhe ajo çfarë më pëlqen është se ky brez mban pranë dhe brezin e ri, ja si që ardhët ju, dhe bashkarisht duke i dhënë dorën njëri tjetrit, ne përvojën, ju verinim, le të ecim përpara. Ky është mesazhi, një mesazh i bashkëpunimit midis brezave, një mesazh i një harmonie dhe një paqe sociale më të madhe, një mesazh për një rritje të mirëqenies, sa shpirtërore dhe materiale. Ne duam që Shqipërinë ta shikojmë mirë më mirë. Ajo përshëndetje, mirëmëngjes Shqipëri, që ju na jepni çdo mëngjes, duam të shpalons pikërisht këto gjëra të bukura, luftën dhe përpjekjen e njerëzve të thjeshtë, kudo që jetojnë. Na dhat një mesazh shumë të bukur dhe me shumë vlerë. Unë ju falenderoj shumë që na mikpritët. Ishte një kënaqësi për ne. Shqipe, kënaqësia ishte imja që ju ardhët në shtëpi, që trokitë në derën në një njeriu të thjeshtë si që jam unë, dhe kjo është vlerë për gazetarinë. Faleminderit. Faleminderit.